Ashtë burri këta? Allah, është të punu me një këmbe, mërë me qëra. A po? Po. Me otara? Allah, me të drejtën mrena i në pasen, kështë. Kur gjojë qa? Vetëm një të dhëmë, një kemi vetëm tre ka uqa. Përshëndetje të dashur shikues e Zarfi i Mërgimtarit, jam këtu në shoqërinë e një mocie të bukur. Kena arë këtu në fshatin Libovec të komunës së Vështrisë. Te kjo shtëpia mbrapa meje që gjendet atje, është një familje katër antareshe. Po shkojna me vizitu, po qikojna që ka gjendin edhe po e befasojna me diçka. Si gjithmonë ju falenderoj nga zemra për çdo kontribut që japni për nevojtarët në Kosovë. Zoj, përshëndetje, a je mirë? Si je? Qësh po kalon? A je mirë? Si jeni? Mirë. Kena orë pak mi u vizitu me këqyri qësh po e tani? A munëm? Po, do, ishtu me... A je mirë? Trona, mirë. Qësh po kalon? Mirë. Sa antarën e këtë? Katër. Katër? A është burri këtë? Po, ishtu punu me një këmbe, mërë me qëra. A po? Po. Me otara? Po, me otara. A ne, a po ka puna, jo? Po, ka dhe terë, një Mi? Mi, dy vojza i kam. Dy vojza? Në rumë një pëshine i ka fol dje. Veq e të druj kene? Për. Apo, kush ja ka pru këto? I ka fol një pëshi. A, zote, është përblejt ato. Qi ka cajnë dvugla? Qështë të me janë, të dyja. Sa vjet i kanë? Një në 10, një në 9. Në shkollë dhe me donë? Po. A kam pas me blejt libra? Po, kam pas, po e jef kena blejt një parë, se janë me një klasës. A, po, anë, shumë mirë. Ja, po merrni na sociale na ndihmë diçka. Sociale morëm. Sa e merrni? 100. 100 euro. Po. Na po mëni mja dola, jo, për këndë të shtit. Vallai, pak dinë të është më shtirë, po. A po dalla kush mja cel derën më vizitua? Jo, vallai kërkosh. Jo. Që sa jeni këtë shtëpi këto? Jena në këtë shtëpi që 6 vjet, po. Po do të më vazhdoj jetën, a? Po. Zoti më dha pak në ftaft, mama. Ftaft është, po. Zotë jo një muftë. Ja. Për qa keni nevoj këtë në shpërë matë shumëte? Po, e kem nevoj për hash, për sene, për... E, zoj, zoj. Në mund është i të letër me në qëllë, nëse mund është. Qëtë jo keni 300 euro dhuratë, prej mërgjimtarëve, prej gurbetit. E inshallah kanë me dalë edhe tjerë, minimu, me emër zotit. Ne, edhe drut kena mjaf siguru, dhe që stash ja marrëm dhe pak një numër kontaktit, dhe së kena milon cash për këtë dimër. A kene nevoj edhe një derë, mjaf në gjitë tre? Valoj, me të drejtën mrena i në pasen, kështo. Kur gjoj qa? Vetëm një të dhëmë, që ne kemi vetëm tre ka uqa, krina, po? Skim sven. A, zotit ju rujtë. Stash e në kamermoni, merë dhe pomi mrena, edhe ta ne kena minimum, qatë kena mundësi. Në emër zotit. Do mja qunë një selam mërgjimtarve. Ata ti kanë qunë, ju karo nërmën. Të gjithë dhe allojën i buft, të gjithë dhe, falimderit shumë. I bukurushe, a i një mirë. Së dhe në klasin e? Në dytë. Mashallah, jërë i zotit. A ne amunën me anë me i, dhe po me mi morë? Po, pa i kam krejt, pa fshinë, pa... A e se s'ka lidhe. Ta në qatë kemë mundësi për mes mërgjimtarve, këna minimu. Ata e përparin. Nëse po, që të borën, ja? Po. E këtë dhëmë në kësate? Të më se në skovë. Kjo është e thotë këta? Një ka hojë që të dhe që. Spasit, kur gjohë spasit? Këtë si jam kondo të rosa, djes. Cëla ma vugël? Ja. A në zoj pro. Na, kësmet, së këna mjo arru. Zotë i rujtë. Princesh, tëngë. Tëngë. Kallan e mirë. E inshallah, këna mi një mua dhe ma shumë, me emër zotit. Së këna mi arru. Beli një dej, këna mi janë gjithë gjithë qysh, një dej të rej, edhe mena këna me këqyri me mjohëri qka. E juve zotit ju një muftë. Bëndirë që. Bani sabër. Selam bani burit shumë. Kallan mirë, tajle. Vete e po më gjendin e cilin është kjo familje, ka pak dru për sinën e dimnit që ja ka siguru dikush për i fshatit, shtu që nëse mune dikush me ulemru, me asiguru drut për dimer edhe të pak të një derë, derë të hyrjes,
edhe mrena, kurdo që ka mundësi me ja mobilu ose diçka. Përveç kësaj, janë dy vajzat 12 vjeçare, dy princeshat e vogla, kush është interesum për me i sill rruba vajzave, letë në mrujtën e privatë.